I dashur ditar. Përshëndetje. Shqetësoj? Jo. As unë. Esencës tumoni kinez. Hamza! Hamza! Po çka është Hamza i masë më çmen mu? Or ti, Koko Jumbo. Qa mi këti? Mama hamun. Më ha, më ha, më ha, më ha, Ta ha që të fryhe që. Këto bashkë. E njoh këtë sqetull. O, blet punëtore! Erdha unë. Sa bojnë 8 edhe 45? 9 pa i çerek. Të pëlqen, s'të pëlqen emisioni im i lir dalësh, dakord? Të lutem shumë tani. Tu emisionin drejtoj unë. Dy gishtat. Po, dy Po, gishtat. ta shpjegoj unë. Kjo ka kuptimin që ta çaj gojën. Koncentrazione. Molto alla cat. Koncentrazione. Molto alla cat. Koncentrazione. Molto alla cat. Dakor. Bajro më ti e? Jam Azizi mor burri dheut. Më falni, ku e fusni qumshin që ju sjell katundari? Ku perëndon dielli? Në divjakt. Lutem unë edhe. Maje me dorë. Po ma tupin e busë, lutem me që por ma tupin. Që rrugë i ke rati, por me vajt, ke pura e suksesi tuj. Pësh, unë i bi nga me ndrenësia. Miq të ekstrem, mirë mbrëma. Me kollaj do ishte që e priti topin Foto Strakosha, po një mut priti. Qa priti? Ore. Ore, o sheta, mirë baba, e? E? E ka pas baba, baballis që? Sheta, dhe, po Kush? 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 Kush ta kapi? Kush ta ti kush mi? Unë jam vetë kush mi? Se ti se Se ti se Pa unë me pra e ko majt Abedinin. Ibrahimin. A më mo Ibrahimin mos e po më duke rop një shik zdrysha më mo. Hami, thive? Jam litu qesh! Qeshare, ka bërë. Futa një picku me unë ku ma kapi dora. Pupsi kërceu. E? Qa jetimi? Ty si kur kalon në njoni për bakshish. Mu bef shalqiri kungull, po nuk i shita të tëra. More shoku drejtuesi i emisionit se fole të dëgjova, tash i fol ti të dëgjoj. Okej, Shiko në tash. rregull, vazhdo. Qa po thuti, po pordha pordhës, qa do me boti? Moj shoqe, moj shoqe, po të lutem tash shoqe, të lutem tash. A, po na bëjmë qesh emision të Moj shoqe, të lutem tash, të lutem, të lutem shoqe. Por dhe ti të dëgjova unë, pirë ti të dëgjova. Po të lutem moj shoqe. Okej, okej. Nëse mendja ju vuan nga xhelozia e tepërt, atëherë kalojeni tërbimin 3-4 pëllëmbë më poshtë dhe aty do të gjeni dashurinë. Ti ke levën e mbërthej levën unë. U lurit aeroplani moj. Kaq fort e troqa unë, fap, u ngrit. U ngrit. Sa i gjatë që je. A mu bëfsh mu kurbani i qenit mu bëfsh. E dhjeva, e? Qa bo kështu me shoku? Dy kafe mirë qa keni bo, mirë qa keni bo. Kur të vjen pili vesi me X5. Stop! Një mërdaj? Ka i zor ishte? Kjo! Kjo është! A kceve ti një na? Ku ke qenë me punë më përpara ti? Unë shalqi shes. Qa thu ti? Me ta thonë si me ta thonë, me ta lyp, ma kishe thonë. Sa vjeç je? A ua? Jo, a ua. Beta unë me kazëm në dorë. Ledio, të lutem, futja. Më pëlqen kjo quba mua.